datë 1800-s, zonjat napoletane i pikturonin duke bërë brum, duke gatuar pasta freska, edhe duke kërcyer tarantela, po jo Orgesa. Sa bukur më Orgesa që dukesh, po pres me padurim alegrin e muzikës italiane tani. Kemi patur një letër nga Fevziu, një tjetër nga Gjebrea, një nga magjistari pas dite, ankohen gjithë për neve. Se bërtet shumë Orgesa Zaimi, bërtet shumë. Kryzon e djata tembra, më kashi Orges. Orges, më të do të shikot nga ato të shikot. Hajde, vazhdo atje. Ule, sërën, se s'duat nga të gjojnë. Oke, shko atje. Ule, sërën, ule. Shko. Ne kemi një muzikë italiane, është një tarantella. Deri tani do me thënë nuk po kërcej si Pinoku tarantelën, shpresoj që deri në momentin që do t'a kërcejmë para jush, t'jemi pak më mirë. Se shumë e vështirë, si që e zetë vëndin e parë, ta mbash ose ta mbash rendimentin gjithmonë. Dhe unë nuk kam dëshirë që nga vëndi parë të zbrez pikjat në vëndet më poshtë. Ambicioze vërtet. Buonasera Ilisha Shiri. Buonasera signorina. Buonasera tutti. Buonasera. Nuk dua të bërtas, por ruaj zërin. Okej. Okay. Që mos kesh fundin e Ilirit. O Ilir, çka ke bërë? Se ke bërtitur kaq shumë herë? Jo, nuk kam bërtitur, kam ndruar thjesht dy aviona çtunën, sepse kisha punë në Itali dhe kjo që strapazzato. Si okay. Vetë. Atëherë dy fjalë shumë shkurt të Orgesës. Tarantella është ikonë e kërcimit tradicional italian dhe duket kollaj, po është jashtëzakonisht e vështirë sepse ka një mbajtje pupthi, thënë shqip, të lëvizjes konstante, non-stop. Ka një punim të këmbës maj themër, gjithashtu që ka të ato kleçkat e veta, vesh muzikal, interpretim mbi gjithë kjo gjë, gjithë kjo barë, themi, nga ana e kërcimit nuk duhet të përcillet në fytyrë, kështu që mendoj t'i realizove mjaft mirë, shoqërove partnerin gjithashtu në një mënyrë të këndshme dhe përgëzoi, më pëlqeve. Claudio, të pëlqeu? Po, atmosfera fantastike, shumë bukur. Vetëm ajo që unë mund të them është që të kam parë gjithmonë në rritje nga java e parë deri tani. Dhe them se sot nuk është, le të themi, nata jote më e mirë. Performanca jote më e mirë. Megjithatë, e gjitha ishte shumë bukur. Koreografia, atmosfera, kostumet, bravo. Mamaqi, ishte edhe mua pëlqeu atmosfera, alegri, gjëra që orkestra i ka që kur zgjohet në mëngjes, besoj. Jemi mësuar ta shohim orkestrin me një ngjërsi më impenjativ, nuk e di, por Iliri ma ndryshoi mendimin sepse duket thjesht. Por besoj që është goxha e vështirë Ermal dhe doja të thoja nuk dua absolutisht të bëj asnjëherë kundër replik, por kjo na u dha si sfidë dhe unë sfidat i marr me shumë seriozitet, pa diskutim që nuk jam as italiane, as nuk e kam në gjak,
por që shpresoj që të kem bërë maksimumin. Padyshim i besoj Ilirit, kështu që well done. Voton Klaudia, do flas Ermali një herë. Jo, fola, e thash. E kryva. E kryva. Kaç kisha? Kaç kishim për sot? Klaudia voton 7 pik. Voton Ermali 7 pik. Voton Iliri 7 pik. Një 7 e plot, si një hënë e plot. Faleminderit. Kërkuat që Cindy Marina mos vinte vetëm me vallëzime elegante, siç ishte valsi që e klasifikoi mirë javën e kaluar. Donit një kërcim ritmik, edhe ne kemi përgatitur këtë kërcim. Kush do vi me mua në Puerto Rico? Jeni gati të ikim në rrugët e Puerto Ricos ku të gjithë kërcejnë të gëzuar dhe jetojnë jetën në maksimum me Living La Vida Loca, Cindy Marina dhe Dioni. Wondering if thousands of miles away the sky's just as blue. It's as if I'm stuck in yesterday when I'm thinking of you. Hajde, prova, prova, ka Instagram, ka vetëm prova. 1, 2, 3, 4, ajo është si balli popullor. I hop, pik, mashu, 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 mashu. Dhe vetëm hiqe këtë dorën si ku por më banë shami. Javën e kaluar, dole në sfidë për herë të parë dhe në fakt u befasova pak, sepse nuk besoja që e meritoja me kërcimin që bëja. Po përveç kësa, jem edhe tip sociale, so nuk e kuptova pse me kanë votuar. Kjo Cindy, do përqete njerë në një muzikë ritmike, se vetëm këshu... Në fakt, javën e kaluar, kemi pasër muzikë shumë ritmike. Por që t'jesht nuk e ke parë, Ermali. Përsa i përket Ermali, besoj që këtë javë duhet sfidoj me një latine ritmike. And every time that you are closing your eyes, I will... Superstitions, blackouts and voodoo dolls. I feel a premonition that girl's gonna make me fall. She's into new sensations, new kicks in the candlelight. She's got a new addiction for every day and night. She'll make you take your clothes off and go dancing in the rain. Ra fustani? Ma ritmike se ka që nuk e ti miko dhe fustani. Ba e fustanin me kujdes tani këtu, se sot fustanet... A kjeda kam i pytje. Po, jemi të... sot fustanet, i kërgjitha. Siko, edhe pa fustanin jemi si të pataksur. Me zi po mbledh vetën. Një pytje, kjo... kjo lëvizja fundit nga toka që unë ngrit, që mu duk dhe diku si kur nuk e realizua mirë, ishte që duhet... Kalon të këtu këmba, apo... Në fakt... Nuk u realizua, ku duhet ishte ta mamë? Kësi për... Vjen di kushtam, jepja mikrofonit ju dhe vionit. Probojme kafën, grejnë kafën. Bravo, bravo, Ermal. Që e kapit, se shumë e vështirë të kapësh me ata energji. Po, për të pun kam ardhë, të kap në gjë. Po, nuk është... Pa djeshka nuk është se nuk ishte ashtu, është shumë e vështirë për të realizuar, sidomos nga gjiro, nga rutulimi dhe pasaj. Mund të demonstrosh pak me kastron, të lutem si do ishte? Në prova, të premtoj në prova dhe të prova. Të me Meridianin më mirë të, mund me Meridianin. Cindy, me që mora më fjallën, mua më përqeu shumë me gjithë të gjera që nuk e di si mund të ishin më mirë. Ti rezaton edhe si kur të rrish aty e ullu një stolë kërceve shumë bukur. Falim deri. Ilir? U mendoj që ti mund të kështë e kërcuje shumë më mirë këtë pjesë. Sidomos në gjithë ndërthurje që
keni vën koreografi që koreografin unë e shikoj shumë të bukur, por ama mendoj që mund të ishte realizuar më mirë nga ana jote, më ekspansive, më e lëshuar, më e tërbuar, më interpretuese, më duke e bllokuar në atë hallin e madh të fustanit që o bo bo do më prishe tani o do këputet më vonë. Ti edhe modele pastaj punë madhe. Veqë sepse kjo këngë është zjarrë, kuptoj, është një ndër ikonat e kërcimit latin, kështu që mendoj që gjithë trupi duhet kishte absolutisht prerur më shumë. Po si të bësh kur të bie fustani gjatë vallëzimit i lirë? Si ta menaxhosh të situatë? Vazhdon, koreografia vazhdon, çado që të bie gjatë kërcimit al ket. Çartuar i bie. Çartuar shumë. Çado që të bie. Aty do jetë, nuk do të humbë gjë njerëj. Po ama, rëndësi ka që kërcimi mos humbi bukurinë e tij me asnjë kusht. Gjithsesi kjo gjë i ndodhi në fund fare, kështu që dhe posta finale nuk kishte pse e prishje, duke ulur kokën dhe duke e sfumuar gjithë finalen për asgjë. Show must go on, Cindy. Modeli yes. Me rroba banje të kemi parë perfekte në Instagram, bukur do ishe si skulptur. Dëgjo, po më thoi që prisje një Cindy më të çmendur. Mu duk pak e përmbajtur. A t'ua tregoju si duhet ishte Cindy? A doni t'ua demonstroj? Do ta bësh ti. Edhe ti fustanin me problem. Edhe un fustanin. Edhe un fustanin me dy mundi e kam pasur sot. Ti kujdes. Jo. Ermale, pe atë momentin e fundit ku isha kështu afër, akoma më ka ngelur parfumi Ricky Martin. Dëgjo. Ormal, nga parfumi Ricky Martin të hudrat e tu. Hudrat, hudrat që ke këtë. Te pacja, te pacja. E mure në qafa të vajzë sot. Shiko, mu e pare e gjithë jetën nga thënë mami e si Ricky Martin. Nuk e tisha me ndoni, po... bravo, Claudia. Dhe e pesin disi kërcet? E pa. Shko të shi. Fantastike. Ne si ishim gjithë si Claudia, ishim yjet të gjithë. Claudia me vërtet i ju. Dhe ishte fantastike. Claudia, si ishte të kërceje? Si ishte të kërceje për Ricky Martin? O, super fantastike. Kur mora vesh që ishte Ricky Martin, nuk kam fjetur dy net. Nuk kam fjetur. Jam shumë e lumtur. Cindit që dojtë tuas. Cindit? Atër unë e vlerësoj shumë Cindit që do t'japi gjithmonë maksimumin. Por, sonte jam shumë dakord me Ilirin që ti nuk ishe shumë kërcyse. Mungon të kërcyshmëria të këty. Kur ti bën valz, tango, me ato figurat e tua, me pozat e tua, crazy.